Për dit përëndojnë zotat, dhe rshasin trajtat e tyne në vjet dhe shekuj. Dhe tarë s'po dijet ma kush është zot e kush njeri. Dërtru të njerëzimit, zoti galut skandejun. Vetvetit me gjisht tamthat ja ka birnuem në shenjt pendimit dhe bërtet në kulm tjilnimit. Qka? Qka kryove? Njeriu nuk e di a është zoti pjela e ti, apo a i vet pjela e zotit. Por po e shef se është koti kotit me mendu e mbi një jilull që nuk përgjegj. Dhe tash s'po dihet ma kush është zot e kush njeri. Ka ardhë koha ku njerëzit kuptohen fare mirë për me ndërtue kullën e Babilorit. Dhe në majtë kullës, majtë majës së Fronit, ka me hyp njeriu dhe ka me thirë. Perëndi, ku je?